Dashuria ime, dashuria ime ku je? Burri im ku je? A e ka parë ndokush burrin tim? Jo, nuk e kemi parë burrin tënd. Dashuria ime nëse më dëgjon, jam ende këtu. Më hodhën në cepin e lartë të sirtarit. Çdo ditë pres që sirtari të hapet përsëri. Ndoshta ti je zhdukur, ndoshta do të qëndroj vetëm për gjithmonë. Prit, je ti? Je dashuria ime? Jo, por edhe unë jam i humbur, a do të jesh një çift? Ndoshta nuk jemi bërë për njëri tjetrin, por bashkë jemi akoma më mirë. E di që nuk jam ai. Nuk jam gati ta harroj. Nuk po të kërkoj ta harrosh, thjesht të mos jesh vetëm të. E di që me ty nuk është më aq keq. Më pëlqen. Ndonjëherë të humburit e gjejnë njëri tjetrin. Prit, kjo erë, burri im je ti? E dashur, je ti? Kam qenë nën komodinë gjithë këtë kohë. E dija që po më prisje.